Ne mund të bëjmë zgjidhje sa më e pranueshme që të verbrit në përgjithësi, por edhe personat me aftësi të kufizuar të mund të integrohen në jetën shoqërore në qytetin e Durrësit, por edhe në Shqipëri. Dhe për mua është një gëzim dhe është një kënaqësi e madhe që zyra juaj edhe ju personalisht na prisni sot dhe keni dëshirë të dëgjoni problemet që ne kemi. Tani kohët e fundit, ne kemi marrë statusin juridik në datën 7 prill të këtij viti, edhe jemi me bazë kombëtare, qendrën e kemi në Durrës, sepse vetë organizimi i kësaj shoqate erdhi nga të verbrit e Durrësit. Jemi në hapat e para, në fakt ne kemi shumë ide, shumë gjëra që ne duam t'i realizojmë. Do të këmbull që qoftë të rinjt, po dhe një pjesë e juaj që nuk janë të arsimuar, mundohemi që me forma nga më ndryshme t'ju arsimojmë në mbarat metodave që keni ju të kohës. Do ju kërkojmë bashkisë që t'integrojnë në shoqëri. Pra ata që ka mundësi neve t'i fusim punë dhe që mund punojmë. Gjithashtu edhe për shërbimet posaçme që mund t'ju bëjmë juve, drejt për drejt në përmjet shoqërisë, ndihma e institucionit prefektit do t'jetë në vazhdimësi, do t'jetë një urë lidhse, bashkëpunimi me ju, në të gjitha vendimet që do të marri bashkia dhe ne do të shikojmë për ato që ju ngritët si probleme, ne do t'ju marrim, do t'ju pyesim dhe do t'a jepim mendimet nga ana juaj dhe pastaj do të marrim vendimet në drejtim të gjitha atyre kërkesave që ngritët. Pra ju do t'jeni pjesë e vendimarjes në të gjitha problemet që ngritën këtu. Unë ju falenderoj edhe njëherë për ardhjen këtu, bashkëpunimi dhe ura do t'jetë në vazhdimësi dhe do ju mujpres derën do keni hapu për çdo gjë, për çdo problem, për t'ju ndihmuar. Ne do jemi në krahun tuaj. Atëherë, ne jemi një grup të verbërish që sa po dolëm nga një takim me prefektin e qarkut të Durrësit dhe i parashtruam disa kërkesa që të verbrit kanë. Kryesorja ishte, duke qenë se ne jemi një shoqat e formuar rishtas, ishte sigurimi i një ambienti ku ne të kryejmë aktivitetet tona, pra një zyre. Në ratë të dytë kërkuam financim të projekteve dhe të gjitha kërkesave që ne kishim. Dhe problemi tretë, që është një ndër më problematikët, është infrastruktura. Problemet me infrastrukturën të cilat janë një problem i përditshëm për personat me aftësi të kufizuar, për tetraplegjikët, por sidomos për të verbrit, siç është mungesa e semaforëve akustik, mungesa e vijave drejtuese për të verbrit, por edhe disa sinjalistika të tjera që janë problem. Të them drejtën, ngelëm shumë të kënaqur nga pritja dhe shpresojmë që të kemi dhe të një bashkëpunim sa më të frytshëm midis shoqatës tonë dhe institucionit të prefekturës. Mirupafshim. Ja, po pesë.